kanë deklaruar këto dy personaje, Eduard Fishman dhe Christopher Miller, kanë ardhur dhe kanë sjedh si një formull tjetër, se si mundet të, të, të ushtrohet presion ndaj Putinit, dhe kanë thënë se në qoftë se do duham që të blokojmë parat uh, europiane dhe amerikani që të shkojnë në Rusi tani gjatë sankcioneve, duhet të mos lejojmë që Putinit të marë para. Po si do të ndodhë kjo? Në qoftë se Europa thotë ne nuk e mbyllim do të këtë rubinetin e gazit dhe të naftës nga Rusia, sepse në shkaterohet ekonomia jonë, dhe në qoftë se Europa nuk pranon që ti të mbyll plëtsisht rubinetin, sepse shkon drejt vetë shkaterimit, atëherë cila mund tjetë zgjidhja. Si mundet të marim prej Putinit edhe të marim naftë dhe gaz, po edhe të mos i apim ati para, këta dy zotërit Amerikan kanë dhe një formull tjetër, e cila është ju mundet një të shisni apo të jepni pra të bleni naftën dhe gazin e Putinit, por parat, thot, nuk duhet që t'ja qoni parat në Moskë, pra tek bankat e e rusis në Moskë. Përse si mund të ndovë kjo, si mundet që unë të marë prej teje para, të marrë për te e teje mallë dhe të mos, japë, mos të likuidoj mallin, atëherë ata kanë thënë që këto para duhet të qëndrojnë jashtë rusis, në Gjermani, në Frans, apo në vëndet që i blenë për e tyre mallin, të ngrihen aty në emër të rusis, por të mos i dorzohen rusis. Pra, na jep mallin, na jep gazin, na jep naftën, urdhëron dhe parat, por parat do të rinë të banka tona në emërin tëndë, nuk ke mundësi t'i i marrë shtani dhe t'i i qoshatje. Por në fakt, kjo e, ishte një ky ishte një propozim që është parë si utopik sepse është gati e pamundur që ti të marrësh naft, të marrësh gaz dhe të mos çosh të mos çosh atje uh, parat për cilin për mallin që ti ke marrë.